Mendoj se shteti i Serbisë qëndron pas asaj që ndodhi në bajsk të Kosovës dhe ende nuk i kemi parë kthesat e forta, emocionuese të dramës tashmë të përgjakshme, kështu tha në një intervistë për të Geopost, gazetar dhe publicisti Rad Radanovic. Ai beson se ngjarjet e fundit në bajsk nuk janë organizuar me iniciativën personale të Milan Radojčićit, pavarësisht se çfarë thot presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Radojčić është zbatuar si një aksion shtetëror, por edhe që mund të përkufizohet si parashtetëror. Pranis me shtetit e Serbisë, si e tillë Milani është një dëshmitar i rrezikshëm, nuk ka gjasa që ai do pajtojë me çdo gjë dhe për çdo gjë të mbronte dikë që e ka qenë në DNA apo dhe ka miratuar aksionin terrorist në Bajsk, dhe ai është Aleksandar Vučić, deklaroi publicisti Radanovic, i cili gjithashtu theksoi se shteti i Serbisë është pothuajse pron private e një autokrati i cili është dhe prokuror, edhe gjykatës, edhe shtet, edhe media. Një propagandë e tillë vazhdon, sepse nacionalizmi që e qënë në shovinizm veçanërrisht ndaj shqiptarve. Dhe për këtë janë përpjekur të prek në librin tim që trajton luftën në Kosovë të viteve 98-99. Është një terren pjellor për rindezjen e të gjitha llojeve të ekstremizmit dhe mbi të gjitha të nacionalizmit dhe shovinizmit, tregon publicisti serb. Sipas tij, lirimi i kriminalit Milan Radojčić nga paraburgimi është një fakt, një mesazh logjik i dërguar për publikun vendor evropian dhe atë botëror. Serbia, kështu siç është, është një parashtet, është një pron pak a shumë privat një njeriu, ajo quhet Aleksandar Vučić, i cili sundon sipas motos së vjetër franceze, shteti jam unë, theksoi Rad Radanovic. Ish-ministri e punëve të jashtme të Kroacisë Vesa Pusić, teksa ka komentuar çështjen e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë, ka thënë se ky mekanizëm nuk mund të jetë strehë për milicitë armatosura që mund të përdoret nga Serbia për destabilizim, por vetëm një garanci shtesë për mbrojtjen e të drejtave të pakicave etnike në veri. Në një intervistë për Albania Daily News, ish-kryet diplomati kroate ka thënë se asociacioni i komunave me shumicë serbe asesi nuk mund të jetë një shtet paralel, dhe ka shtuar se Kosovës duhet të jepet statusi vetë kandidatit për antarësimin e Bashkimin Evropian, sepse sipas saj kjo do të kontribuonte në sigurinë dhe stabilitetin rajonal. I shefi i diplomacisë kroate ka konsideruar se mbi tryezën e negociatave lidhur me asociacionin në komunave me shumicë serbe në Kosovë janë dy zgjedhje: modeli i Këshillit të Përbashkët të Komunave Serbe në Kroaci dhe Republika Srpska, entitet serb në Bosnjë-Hercegovinë, teksa dha arsyet pse modeli kroat është zgjedhja më e mirë për Kosovën. Modeli funksionon, kjo i ka mundësuar Kroacisë të antarësohet në NATO dhe Bashkimin Evropian dhe absolutisht nuk po e prish funksionin e shtetit kroat. Asociacioni i komunave me shumicë serbe nuk mund të jetë një stres sigur për milicitë armatosura, rënë të përdorura nga fuqitë e huaja për destabilizimin e përhershëm të shtetit, por një garanci shtesë për mbrojtjen e të drejtave të pakicave etnike, për veçqeverisjen lokale, ka shtuar ndër të tjera ish-krye diplomatja kroate. Ajo ka folur dhe për dallimet ndërmjet kryeministrit Albin Kurti dhe presidentin serb Aleksandar Vučić. Ish-zëvendës kryeministra kroate ka thënë se kryeministri Kurti është një lider pro-europian dhe pro antarësimin në BE, ndërkaq nga ana tjetër, presidenti Vučić është një udhëheqës pro-rusa dhe antiperëndimor. Vučić gjithashtu ka folur dhe për ndryshimin e formatit të dialogut. Duhet të përballemi me faktin se qasja e bashkisë ndërkombëtare në këtë çështje deri më tani ka qenë jo efektive dhe ndonjëherë edhe kundërproduktive. Nuk jam i sigurt se çfarë do të ndodhë dhe çfarë synon të arrijë një konferencë ndërkombëtare për Kosovën. Kosova definitivisht nuk ka nevojë për më shumë përkraje nga askush, potencoi Vučić. Ndërsa terreni i kërkimit të madh për përgjigje dhe formulën e zgjedhjes pritet të vazhdojë ditëve në vijim, çështja e asociacionit të komunave me shumicë serbe pritet të rifutet në glendal në agjendën e aktorëve të angazhuar në terren, një ndër prioritetet e bashkisë organizuar në drejtim të normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ambasadori i SBA-s në Bosnjë, Michel Murphy, ka reaguar lidhur me deklaratën e kreut të Republikës Srpska Milorad Dodik, i cili 3 ditë më parë tha se në këtë shekull serbët duhet të kenë një shtet të vetëm, pjesës së cilës sipas tij duhet të jetë Kosova, Mali, Zi dhe Bosnjë-Hercegovina. Përmes një komunikate për mediat, kryet diplomati amerikan shprehet se SBA nuk do të qëndrojë durakrysht në shtet Dodik me miqtë e tij politikës, përpiqet të optojë strukturën e Bosnjë-Hercegovinasve, të destabilizojnë vendin e rajonin dhe të pengojnë përparimin drejt Bashkimit Evropian. Milorad Dodik, presidenti i qytetit të Republikës Srpska të Bosnjës, po bllokon qeverinë, kërcënon paqen dhe kërkon të shantazhojë ose ngacmojë liderët e tjerë politikë të vendit, do komunitetin ndërkombëtar, tha ambasadori i SBA-s në Bosnjë, në një deklaratë për media duke shtuar: "Ne jemi të vendosur të mbrojmë sovranitetin, integritetin territorial dhe karakterin multietnik në Bosnjë dhe Hercegovinë."